Mirëmbrëma. I ftuari ynë për sonte është Fatos Lubonja. Ai ka shkruar në këto 30 vjet katër libra shumë të rëndësishëm që sjellin përvojën dhe dëshminë nga burgjet e komunizmit. Pa përjashtuar 97-ën Apokalipsi i Rrem, që është një roman edhe ai dokumentar për këtë moment të historisë moderne të Shqipërisë. Është e rëndësishme të themi që Fatos Lubonja është kundër kthimit të autorit në personazh. Në një shkrim që ai e ka bërë vite përpara, ai sqaron mirë këtë gjë, sepse ai mendon që vepra flet vetë, autori e ka bërë punën e tij me veprën dhe nuk duhet në asnjë mënyrë që të kalojë kjo vepër letrare, kjo vepër dokumentare përmes atij fenomeni që është bërë shumë në modë sot, fenomeni i censurimit nëpërmjet shumë fishimit, që do të thotë që informacioni jepet në një mënyrë të tillë dhe në një sasi të tillë sa mund ta ngatërroj, mund ta bëj të pakuptueshëm mesazhin për publikun. Pra, ai nuk do donte kurse si që çmimet, intervistat, promovimet ta fusin autorin në këtë kurth. I mbeteni kësaj, zoti Lubonja, kësaj ideje, sepse unë shikoj që Jetburgu i hedhur në qarkullim gjatë panajirit të librit në nëntorin e vitit kaluar, nuk ka pasur prezantime, nuk ka pasur promovime. Ju po thuaj se nuk keni me ndonjë përjashtim të vogël, nuk keni folur për të. Nuk e di, a ju janë drejtuar gazetarët? Keni refuzuar apo çfarë ka ndodhur? Nuk kam refuzuar, më ka marr Beti Njuma një intervistë në Skype, po. Po i mbetem këtij parimi. Është pak shkollë e vjetër ndoshta sot ku gjithçka është në shoqërinë e spektaklit, autori del në skenë bashkë me veprën, po unë i mbetem një shkollë më të vjetër. Max Weber i bile thotë që nuk është intelektual ai që del në skenë bashkë me veprën e tij. Dhe kuptimi është që e para vepra flet vetë, siç thatë, dhe s'ka nevojë. E dyta, nëse ka një gjë që nuk do reklam, sepse di, jemi në shoqërinë e reklamës, reklamim, promovim. Por kjo është kultura e uza e gjeta, që thonë, përdore hidh, do më thonë, reklama i bëhet mallrave që përdoren dhe hidhen. Ndërsa, nëse mendon që libri ka një vlerë për te i përditshmërisë, shkon pak më thellë, ndoshta edhe në kohë, ose pretendim të paktën, atëherë reklama më duket sikur e tjetërson edhe këtë lloj kuptimi që duhet ketë vepra dhe serioziteti i veprës sipas autorit. Paktën unë kështu i shikoj veprat. Po sot nuk jemi për promovim dhe për reklam, jemi për disa pyetje që Jetburgu ngjall për ato lidhje, për ato vazhdimësi që ai ka me librat tuaj paraardhës, me Plojën e Mbrame, që ju e quani një dram, një roman në petkun e një drame, është libër i shkruar në burgun e Burelit 88-89, me një ditar, ditari me një libër në formën e ditarit në vitin e 17, edhe ky i shkruar në burg në vitin e fundit të burgut në 1990-ën, vim tek ridënimi i botuar në 94-95-ën dhe së fundi tek Jetburgu. Kur jemi takuar aty rreth vitit 2004, ju sa po kishit marrë çmimin Herder në Vjenë, një çmim që jepet për intelektualët e Evropës qendrore dhe lindore, një çmim që ju jepi pikërisht për këtë vepër që kishit shkruar, për kontributin tuaj me revistën Përpjekja dhe për shkrimet, për eset, kontributin që kishit në opinionin publik të përditshëm në shtypin shqiptar. Dhe vura re edhe prologun Neuroza e ujkut e keni shkruar pothuajse në ato vite. Pra ky libër duke sikur kishte marr formë dhe ju e botoni pas kaq shumë vitesh. Më thën, pse keni dashur ta mbani, keni pasur hezitime të çfarë natyre? Jo, nuk kam pas hezitime, po ose më mirë them kam pas hezitime në kuptimin e përkryerjes, sa do ta mbyllja si libër, për ta mbyllur si libër. Edhe në këtë aspekt me kohën janë shtuar disa tregime.
është ndërtuar libri pak në mënyrë të tillë që të mos shikohet thjesht si tregime më vete, po edhe si një kolazh tregimesh ku personazhet hyjnë nga njëri tek tjetri nga një herë dhe që edhe që mund të lexohet pak, nuk po them si roman, po në një farë kuptimi, pra plotësohet galeria e personazheve si nevojë. Është një kor, ato 11 portrete që janë aty përbëjnë një kor. Pikërisht. Dhe mu duk me shumë vënd ajo që ju keni cituar tek 97-a, një thënie të Josif Brodskit, epoka moderne nuk është tragedia e heroit, po tragedia e korit. Dhe mu duke si kjo thënie i ri shumë për shtatë këti libri. Ky është një citim i Brodskit që unë diku e kam gjetur, por që kur e kam kontroluar më mirë, më vonë, është pak i gabuar, ose është i thënë dy herë në format ndryshme, nuk di ta them, sepse thot në tragedin e vërtet, jo në tragedin moderne, a i që vdes është kori dhe nuk është heroi. Ndoshta moderne është, o e kam gjetur unë, ose nuk di pse më është fiksuar nga e vërtet moderne, po kjo është thelbi. Thelbi nuk në shok. Tragedia e vërtet është më sakt, ndoshta, sepse tragedit vërtet ka pas dhe më herë, dhe jo vetëm në kohët moderne, por veçanërisht në kohët tona moderne, si dhe mos kur ke parasysh qoftë luftrat, po qoftë edhe këto holokaustet, gulaget, është masa e madhe që ka ikur, ashtu ka qenë dhe komunizmi ynë, edhe unë e kam aplikuar tek 97-a, sepse e kam vendosë të 97-a, sepse edhe të 97-a ata që mund të qyëshin protagonistët herojnë të 97-ës, politikanët, të gjitha krave, si shenë ata herojnë të vërtet, ishin njerëzit që protestuan, që bënë dhe që në fund fare, edhe ata ikën një pjesë e madhe për e tyre, ikën, humbën jetën. Ploja e Mbrame dhe në vitin e 17, janë shkruar në Burg dhe nuk e mendoni që këto janë libra që do ke një komunikim normal me lexuesin. Kurse jetë Burgu, botohet në liri, ka një lexues, ka një publik, dhe më thënë, ka një ndryshim të shkruash pa lexues dhe të shkruash me lexuesin përball, si natyrë shkrimi? Pa ndryshim që ka ndryshim. Tani këto libra... E keni bërë ndonjëherë këtë analizë? E kam menduar, po pa dyshim. Janë tre libra të ndryshëm, një farë kuptimi, edhe si nevoj për të shkruar, po edhe si qasje ndaj tematikave, që fësa mund t'i përmbledh me dy fjalë, sepse nuk kemi kohë, por Ploja e Mbrame është shkruar në Burg, ku... Në Burrel. Të Burg Burrelit, ku në një kuptim, Burgu është si qëndra e botës aty. Kam bërë një ese, ku them që në Burg, kur mungesa një jetë reale, e përditshme, që mbush dhe zgjatë kohën, si më thënë, ditët janë njësoj në Burg. Ditët janë njësoj, s'ka në ngjarje. Por pikërisht s'ka në ngjarje, njeri u jeton, pak të pjesë njerëzit që mereshin dhe me libra dhe me histori, jeton shumë me të kaluar, me që ka ledzuar, me kohën, me historinë, dhe komprimohet koha, themë, do mënë antikiteti, koha greke, e lashtë vjenë shumë më afer, revolucionin francesë vjenë si kur të këtë kaluar, të këtë ndodhur herët, do mënë lufta e parë botërore, lufta e dytë, vjenë e kompresohet koha, dhe një kosishtë në një jetë aqë të gjatë, në farë mënyre duke jetuar botën pra, dhe kjo është bota subjektive, zdo njeri ju, humbet dhe dimensioni lokal më shumë. Që që, ndonë se kjo libër është nisur nga një përvojë rëndësishme, thelpsore e komunizmit e jetës time edhe jetës tonë në përgjësi, pra është nisur me... Por, më falë, ka një lidhje me antikitetin, sepse është inspiruar, ka marrë njësë për filesa kërjuse nga miti Edipit, nga Edipin mbreti Sofokliu që ishte libra atje.
ishin dramat e Sofokliut, ishte dhe Edipi mbret me idenë që Edipi, kur mori vesh që ishte ai shkaktari i dramës, tragjedisë, ai çorri sytë edhe hoqi u qerrua me fjalë dhe iku largua me drama e tia. Komunistët që edhe kur kuptuan që zgjidhja që ata i kishin gjetur të keqes në botë, ishte e gabuar. Enigma e Sfinksit. Po, sepse nuk po hym në detajet, apo jo. Ata Edipi që kam krijuar unë, që është një farë mënyre simbolizon edhe diktatorin, Enver Hoxha, po libri është dhe me i gjërës në këtë kuptim, meret me gjitha ta që kanë pretenduar në historinë e njerëzimit se kanë zgjidhur enigmën e Sfinksit, do më dhe enigmën zgjidhur të keqen, atë që është e keqja që vjen kthehet dhe rikthehet në jetën njerëzore, edhe pse duket sikur e zgjidhin, duket sikur vjen një shpëtimtar, pa ai është një shpëtimtar i rrem. Në këtë aspekt, ky është një libër që tenton të ketë një temë universale dhe bile unë kam bërë një ese midis lokales dhe universales, dhe ka një lokale, por të universalizuar shumë, duke ngritur një metaforë, me një pretendim pra e njeriu që është në qendër të botës edhe shkruan për botën. Ndërsa ditari është ditari i përditshmërisë. Një sekond tek Ploja Mrame, është një roman alegorik, është një roman simbolik, alegoria që ndron tek për ato që është një lexues i kujdesshëm e shikon, e kap edhe nga fjalori i kohës ku ju keni jetuar, pra burgu, janë një regjistër fjalësh që ti e kupton që këtë e ka shkruar një njeri në rrethana caktuara për një vend që është në një moment caktuar të historisë. Ashtu si që thash e kaluara që vjen edhe të afrohet dhe merr jetë, sikur nuk është më histori, po sikur është pjesë e jetës tënde, ashtu edhe fjalët në burg, duke jetuar vetëm me libra dhe pa kontakte me botën e jashtme, ashtu edhe fjalë, sidomos fjalët që unë më është dashur ti fusë në këtë liber për shkak se shkoj në antikitet, pra, të marra shpesh edhe nga leksiku i Iliadës dhe Homerit, dhe Gjon Shlakut, pra, edhe shumë fjalë që janë, si thuash, të vdekura, të vjetra, aty bëhen të gjalla, bëhen të... Dhe libri ka dhe shumë nga këto fjalë që janë ngjallur dhe reflektojnë pra një njeri që ka një gjuhë tjetër nga gjuha jashtë. Unë bile kam të harrur në kuptimin dhe përdora një fjalë, të harrur librin parabotimit për ta bërë pak më komunikues me një lexues që gjeta jashtë. Nuk e di a kam bërë mirë apo keq, si dokumentar do të ishte më mirë të ishte si dokument, do të ishte ashtu me ato fjalë i gjithë, që do ishte i pakuptueshëm, dhe këtu lind ai problemi pra që thatë ju lexuesi dhe mungesa e lexuesit. Po. Edhe ditari ka një mungesë lexuesi. Me që, sepse ditarin ti e shkruan për vetë, e shkruan gjithë përjetimet e tia, dikush mund të gjej ditarin tënë dhe të gjej interesant dhe të botoj, por ti shkruan gjërat që jeton, ndoshta jo me mendimin që do botohen një ditë, sepse dikush vlerësohet, nuk e vlerësohet, sa ditare janë bajtur në botën, unë jam për kulturën e ditarit, si një aftësie, si zhvillim e aftësis njeriut për të menduar, për të bërë dialog me veten, është shumë e rëndësishëm ditari, se mendimi qarë, mendimi është dialogu që bëjmë me veten në heshtje, dhe ditari është aty, është shprej e kësaj. Ndërsa jetë burgu pa dyshim është... Jo, një sekundë, së kemi ardhë për aty. Jo, duat i përmëndë sepse janë vërtet ndryshon gjua, ndryshon regjistrin, ndryshon qasja që ju bëni ndaj botës dhe ndaj njerëzve që i bëni subjekt në këto libra, përmëndëm Ploja Mrame që thash është alegorike, që ka këtë gjua arkaike që ju thatë që e kishit në ato nuancat e leximeve të Homerit. Në vitin e 17, mua më duket që e mishron shumë mirë atë që thash në fillim përvojën dhe dëshminë. Në fakt, të ndarje, zoti Lbonja, e kam nga Shqipipa. A i në pasënje, në shënimet që i bën libri të burgut, e bën këtë dalim. Kur a i thot përvoj, a i ka parasysh një loj futje të autorin në dimensionin e introspeksionit. Kështu që tek në vitin e 17, viti 17 e ka këtë dimension. Dhe më thënë, analiza, interpretime,
të mos qëndroni thjesht tek ajo bota reale e burgut, natyrisht jo në nivelin e imagjinatës. Ka dhe ëndra bile. Po. Po. Ka roman brenda romanit, ka bocete, ka skica. Ka letra. Është e gjithë bota ime atje, me pretendimet e mia, me imagjinatën, me ambicie ndoshta për të nesër. E hedhur si me ngjarjet që ndodhin, sepse aty është periudha kur vjen lëvizja studentore apo jo, po. De, se ai ditari mbaron me ditën e fundit gati të me lirimin, me i fjalë. Një libër dhe i pambaruar mund të quhet. Po, një si i pambaruar. I pambaruar sepse domthon është një në qoftë se jetën e shikojmë si një vazhdimsi, domthon ai edhe jetën tënde ti e hedh në një ditar, është një pjesë, një fragment, po themi. Në këtë kuptim, nuk është se ka një konceptim fillimi dhe fundi, si që ka, për themi, jetë burgu që ka një prolog dhe një epilog. Është një cop e jetës time intelektuale, ëndra, si shtash, mendime, fantazira. Ju përdor një dita subjektive tek ditari. Një ditë subjektive që ka të bëj me leximet dhe ka të bëj me meditimin bito. Për të kuptuar në ato nuancat, në ato kufit, ku rri meditimi në burg, ku rri mendja e njeriut në burg. Tanë në çdo mendje ka botën dhe interesat e veta, kanë dhe të përbashkët, pa dyshim burgosurit, dhe aty është, qofse flasë për veçantësit, janë edhe prirje që ka njëri apo tjetëri, interesat që ka njëri apo tjetëri, dikush kishtë qeftë luan të shagjë ditën, supozojmë, apo dikush luan të tresh, apo dikush, nuk e di, pinte cigare dhe mendonte për familjen. Tash të gjithë kanë, por kanë dhe të përbashkët padyshim, që është raporti me pushtetin, shpresa e lirimit, janë gjëra të përbashkëta që i lidhin. Burgu ishte një destin, një fat që na hodhen. Dhe çdo kush ka një fat. E gjithë problemi është që këtë fat të pranosh, si pas filozofisë time, dhe të shfrytëzosh në drejtim të ati që quhet propensiteti i jytë, do më thënë vokacioni, prirja për letërsi, ndoshta kjo dëshira ime për letërsi, më kanë ndihmuar që atë fatin e burgut, fati që të varet nga unë, pra fati... Që varet nga tjerët. Varet nga tjerët, ta kthesh në amor fati, thonë stoikët, amor fati, të duash jetën tënde, ta duash, se s'ke jetë tjetër, ashtu si të vjen, ta duash do thot t'i japësh një kuptim. Dhe këtu është një periudhë ku në i farë mënyrë ti tenton t'i japësh një kuptim duke e shkruar këto gjëra. Edhe ky libri Ploja veçanërisht që e kam shkruar edhe në letra cigarje, ka qenë si një kuptim se anë atë kohë kur e kam shkruar mendonim nuk se kush e di kur do lirohem ose do vdisnim në burg, po të lë diçka aty, të jap një kuptim jetës, të bëj një libër, të sintetizoj këtë përvojën tonë të me këtë formë që ishte edhe, si të thosh, kishte edhe një karakter universal. Unë jam nga ata shkrimtarët që e marë gjithmonë nga cmimin për të shkruar nga jeta, nga jeta ime dhe nga përvoja. Dhe pësoj se, sepse një pjesë ndoshta edhe i referohen letërsis dhe nga letërsia ndërtojnë, fantazojnë, bi letërsi. Po, ja, për shumë, kemi rasin e Bashkim Shehut i cili ka preferuar të bëj një lloj tjetër shkrimi. Në bazën e ti është përvoja, por a i fillon edhe ngrijet mbi këtë dhe rrinë në nivelin e imaginatës, e fictionit. Sa për të sjell një shëmbull, do më thënë... Po, jo, shiko... Që që ka provuar përvoja e bunit e këne. Kjo nuk do të thotë, sepse, për shembull, edhe Ploja është fiction. Do më thënë, fictioni ka disa avantaje, sepse autorit i jep mundësinë edhe të fshihet më shumë vetë, kur shkruan për vetën, memoristik je më shumë i ekspozuar, por në të dy e rastet më rëndësi ka që ajo që lindë nga përvoja tjetë sa më e vërtet dhe sa më emocionuse dhe sa më
vërtet thënë se nuk bëj një dalim shumë qartë midis fiction dhe jo fiction, sepse qoftë Ridënimi që është një histori e jetuar, ka shumë seleksionime aty që të në kuptimin dhe këto janë imagjinë që ndërtosh suspensin, që ndërtosh situatat, ka edhe shumë artific, nëse mund ta përdor këtë fjalën, jo duke thënë gjërat pa vërteta ose kështu, por duke prerë, këputur, hequr fragmente, copa nga ato që ke jetuar, se jeta është shumë e pasur me shumë momente, po jo të gjitha mund ndërtojnë një rrëfim që të mban edhe që të jep emocion. Nuk e di sa i keni lexuar libra që kanë nxjerrë bashkëvojtësit tuaj ose autorët që kanë kaluar nëpër këtë përvojë. Por studiuesit janë të mendimit që tekstet e autorëve shqiptar vën në një plan, në një kontekst më të gjerë me çfarë kanë shkruar autor nga Evropa Qendrore, Lindore, Mihnik, Haveli, apo autor më afër nesh në ish Jugosllavi, po qoftë edhe shumë më të hershëm si Silvio Pellico, apo Dostojevski, pra që kanë shkruar për përvojën e Burgut. Për rasin e autorve shqiptar, studiosit thonë që tekstet e tyre nuk i kanë referenca autor si Dostojevski, pra përvoja, librat e Dostojevskit apo të Silvio Pellicos. Nuk e di që mendim keni për këta në një kontekst më të gjerë, pra, për te jush. Po, tani, nuk e di në që kuptojnë këta që duhet i kesh ose jo në referim. Po, unë mendoj kështu që, po të nisem nga përvoja ime, unë jam i tezës që ku shkoj një, po e them me si një anekdot që tregohet që shkoj një i ri dhe tek një maestro dhe poet dhe i tha, duhet bëhem poet, i tha. Edhe i tha, ky lexo, tha, 1000 libra, tha. Edhe ky shkoj dhe i lexoj. Dhe mas i lexoj 1000 librat, u këthy dhe tha, i lexov ato 1000 librat. Tani harroj, i tha. Do më thënë, krijusi i vërtet, mendoj unë, është që nuk është se do të kemë si pikë referimi, por që në përmjet atyre librave unë arrit ndërtoj botën time, ndërtoj mençurin time. Një farë kuptimi thuhet që qofse je i ditur, do të kesh njohje, shto dije, shto informacion. Qofse do të bësh i mençur, sarg, jo i thonë italianët, sarg, në frëngjisht, hiq. Në këtë kuptim, kjo ka të bëj pikërisht me atë që ti në përmjet gjithë, këto të ndimojnë të gjesh dhe ndërtosh vetën tënde, e cila pastaj është dikuar jo thjesht nga librat, po dhe nga jeta, nga çfarë ke parë ti me sytë tu, çfarë ke ndjerë ti me trupin tëndë, që është e veçantë. Dhe kjo e veçantë, sigurisht që del në pa dhe ti e dalon, mbasi bën këto heqjet e këto. Dhe mendoj që nuk di që kush i ka shkruar këto. E thënë në këtë mënyrë, si e kanë thënë studiosit, është një vlerë për autorët shqiptarë, për letërsinë shqipe. Po, mund tjetë një vlerë, po mund tjetë edhe një varfëri, varet që e interpreton në kuptimin që mos kesh lexuar Dostojevskin, jo vetëm shënime nga shpirat vdekurve dhe kujtimet që ka i për Burgun, prapo, edhe gjitha, është një munges, dhe thoja. Unë kam lexuar autor, jo shumë, po kam lexuar autor që kam shkruar për Burgun, Shalamovin, po pasi keni shkruar libra tuaj, apo jo? Të pak të në dytë parë. Edhe para edhe pasi, Dostojevskin nga lexuar i ri, pa dyshim. Ishte i njohur. Primo Levin e kam lexuar më vonë. Po flasë, po përmënd dy emrat njohur. Solženicin e kam lexuar më herët. E kam lexuar qysh... Më herët kur, Solženicin? Për parë se të bjenë Burg. Dekor. Ivan Denisovicin? Ivan Denisovicin edhe shënime nga pavioni kancerozve, kanë qenë dy libra të rëndësishmë që kam lexuar që në atë kohë. Kështu që dhe këta janë... Ajo që të ndimon letërsia e madhe, letërsia e vërtet, është pikërisht që jo ta imitosh, por të jepë sy për të parë botën. Të jepë sy për të parë botën. Pastaj duhet kesh sy të tu, jo sy të ati autori. Por edhe Gëtja thot që kur kthej kokën mbrapa
dhe në veprat e shoh veprat e mia, domethën pak a shumë nuk e kujtoj eksakt, po domethën shumica e gjërave janë gjëra që i kanë thënë të tjerët. Pak gjë kam thënë unë, po a mënyra se si ai ka thënë ai e di dhe ato. Parimin e heqjes që përmendët pak më përpara, mendoni që e keni aplikuar tek jetë burgu? Po. Me idenë që ky do të jetë një libër që duhet të ndryshojë nga ata para ardhësit. Janë librat shkruar në kohë të ndryshme. Dhe të thuash që ti mbetesh po ai që ke qenë në atë kohë dhe në këtë kohë 20 vjet përpara, 20 vjet më mbrapa, është do thot është katastrofë të mos ndryshosh, se të ndryshosh do thot mund të bësh dhe më keq. Prilja është që kur merresh me një profesion që të plotësohesh. Paktën Jungu kështu e ka teorinë e tij, që edhe kafshët e inkonscientit, edhe hijet e tua ti nxjerrësh në konsciencë, hijen ta nxjerrësh në konsciencë, si proces i gjatë. Por besoj se ka dhe të përbashkëta, i mbetet lexuesit ti dalloj, nga njerë ti vetë nuk i dalon dot, mirë. Disa nga këto të regjimi janë shkruar edhe më herë, disa më vonë. Unë mund të pretendoj që ata i kam shkruar më vonë janë më mirë, po ndoshta janë më mirë ata, se ka pasur atë në më herët ke qenë më me frymëzim, si thonë, frymëzimi rinor më i madhë. Ndërsa me moshën vjen ajo urtësia, ajo që heqja që theti është pikrisht, është aftësia për të bërë më i urtë, më i mençur, më për nuk bën gabime, po ngajherë mund të thahesh. Humbet. Dhe tharja është negative. Se sa i mbetet lexuesit, se sa këto kanë emocion. E sigurojmë lexuesin që kjo tharje nuk ka ndodhur tek jetë burgu. Në takimin tonë për ardhës, unë e theksova që ato ndjesit bazë që unë kisha pasi mbylla dhe faqen e fundit ishte një dashuri, dhe më thëmë busha me një lloj dashurie. Nuk e di se nga të vjen për këta njerëz, të vjen për fatin e tyre, të vjen për fatin e Shqipërisë, të vjen për atë që pak gjëra ka ndryshuar akoma, tek ne, edhe pse diktatura ka rënë, dëshira për të qarë, dhe dhimbje, me fjalë, dashuri dhe dhimbje. Po, dashuri dhe dhimbje. Nga ana formale, zoti Lubonja, mua më bën përshtypje që stili i këtij libri dhe idetë janë një. Pra ti nuk arrin ta ndash dot aty ku do të shprehësh mbijetesën, aty ku do të shprehësh degenerimin, degradimin e njerëzit, aty ku do të shprehësh dinjitetin e njerëzit. Gjuha është si mishi me kockën, janë bashkë edhe ana formale edhe ana përmbajtësore. Çfarë prit për mirë thuaj? Unë mund të falenderoj për këtë vlerësim, po në qoftë se mund të shtoj diçka këtu. Jo, them, është problemi. Kjo ngjizje, nga mendoni që buron? Ndoshta nga ajo që thash, që të prirja për të bërë më i mirë në jetë, jo në kuptimin njëri i mirë, po në kuptimin më i thellë, më i ndjeshëm. Dhe njëkohësisht kërkimi i mjeteve për t'i shprehur këto, mjetet gjuhësore, mjetet stilistikore, si që thatë ju, kjo është një kompliment që bëtë ju në që ofse është konstatim. Vepra është autori në i farë mënyrë, dhe ata personaje janë të gjithë, si sotë Floberi, Madame Bovary, jam unë. Nuk mund kuptohet një personaj real, pra i marë nga jeta, jashtë autorit, sepse është interpretimi që i bën autori ati personajit. Dikush më thot që këta janë shumë të ndryshëm, po të gjithë janë interpretuar nga unë, si sotë Nietzsche nuk ka fakte, ka interpretime. Në një farë kuptimi, edhe bota, se i cili që ka botë në vetë, botë në vetë madhe, ka është interpretim që i bën ai, interpretimi ti asaj bote, që ndryshon nga bota e një tjetëri, themin e, sepse interpretimi është shumë i rëndësishëm
në këtë aspekt. Kështu që në fakt të parimin e Floberit unë do ta pranoja pjesërisht në rastin tuaj. Pse? Sepse mënyra tani vim tek ajo që si i keni sjell ju këto personazhe, mënyra se si i keni sjell ju këto personazhe nuk është nëpërmjet autorit që kontrollon gjithçka. Pra Fatos Lubonja që kontrollon diçka. Mua më bën përshtypje për shembull që kur ju flisni për një personazh, ju e shpërndani opinionin për atë personazh në disa zëra. Pra krijoni një lloj interpretimi polifonik për personazhin. Ju thoni thuhej se, mendohej se, kishim dëgjuar se. Dhe kjo e bën që autorit mos ketë drejt për drejt interpretimin e tij për personazhet. Dhe në këtë mënyrë krijohet ajo që më duke që ky libër ka objektiviteti dhe them që buron prej kësaj. Një nga burimet mund të jetë kjo. Nuk e di. Un kam problem me objektivitetin. Un jam i tezës që nga Kanti, ndoshta objektiviteti duhet parë me dyshim, pra në kuptimin e një të vërtetë objektive që ekziston jashtë nesh. Gjithmonë ne kemi kategoritë tona, mënyrën tonë, interpretimin tonë. Në rastin konkret, kjo është e vërtet që thoni, por mos haro se të gjitha ato thuhej se, thonë të njëri ose tjetri, të gjitha ato janë bërë pjesë e subjektivitetit autorit. Ato që autori nuk i ka bërë pjesë, nuk janë të atia dhe nuk dijet, por kjo është dhe një teknikë për të pasuruar, për të dhënë dhe pasigurin dhe vetë vështirësin për të shkuar gjerë në fund të thellësi se një personajji, misterin që qëndronë mbrapa ti. Dhe këto janë dhe teknika. Por, unë i mendoj që në fund fare, në qofë se do të mërë një autor tjetër dhe të shkruan të për këta personajje, do të shkruan të kretësisht ndryshe, ose zdo të interesonin fare. Pra ne them që më duke që këtu ka një teknik që e keni përdorur me vedi e pa vedi e, nuk e di, po që është kjo teknik për ta bërë jetën e këture njerëzve të besushme dhe të vërtet për lexuesin. Po sepse duke qënë e vërteta një intersubjektivitet, atëhere edhe këto zërat e ndryshme që vinë për një personazh, plotësojnë të vërtetën e ati personazhin, një farë kuptimin, në qofë se mund flitet për të vërtet. Po, exakt. Në këtë kuptim, kur flasë për pjekuri e kohës, për shemull, në moshën e rinis je më pak i kësaj tezës, je më shumë me tezën që unë e ditë vërtetën, unë e kam vërtetën, unë jam e vërteta. Ndërsa, sa më shumë njeri u piqet edhe kalon koha, që më shumë kupton se e vërteta është e tia një pjesë e saj dhe në përmjet dialogut, në përmjet të dalim temat e mbëdhatë të politikës, pas duha të hyë atje. Jo, asu s'dua. I afrohemi më shumë të vërtetës, në përmjet shumë qasjeve, shumë librave, shumë autorve, shumë filozofve. Them që është edhe një teknik tjetër që ju përdorni. Cila është ajo? Jeta në burg duket uniforme. Pra, ka një ritual, ka një përditshmëri, ka një njerëz që përdorin të njëjtat gjëra, të njëjtën rekuizit. Ju keni këtë informacion, po keni edhe atë informacion që vjen nga përshkrimi psikofizik i njerëzve. Edhe pse një njeri në burg duket, domethënë të gjithë duken sikur janë të rrëgjuar, po kanë tipare psikofizike të veçanta. Për shembull, nga 11 personazhe, do doja që t'jepnim nga pak informacion për se cilin për personazhe. Mos, më thot se duha të lexojnë librin. Jo, ideja se si operoni ju, do më thonë të këj proces duha që të kalojmë. Për shumbull Zef Malën. Zef Malën duket një moment shumë kalimtar, njoja juaj me të është më shumë në përmjet kujtimeve të thënave, dhe aji momenti njojes me të ka qënë shumë i shkurëtër. Ka qënë në Kaush, në burgun e Tiranës. Ishte turbekular. Jo, ishte me kancer në mushkëri dhe ishte terminal. Dhe më dhe në ka vdekur në bas një javë e dy që kam takuar unë. Po. Përshkruani zërin e ti dhe thoni, zëri është e fundit gjë që plaket të njëri ju. Kjo është nga ato fjali që nuk të shkullet kolaj nga mëndja dhe të ngullet drejtën zemër. Tjetra gjë, besimi që a i ka tek a i dalimi që ju bët amor fati, pra fati që nësaktojnë dhe fati që zgjedhim. Dhe Mala ka një besim të tilë, kur thot,
ato që më kanë ndodhur nuk janë punë fatkeqësie, janë pasojë zgjedhjeve që kam bërë. Dhe tjetra është teoria vitaliste e porcionit të jetës. Edhe kjo është shumë e bukur për të thënë se si njeriu gjen mënyra për ta pranuar fatin e tij, atje ku është, në burg. Përmenda vetëm tre elementë dhe natyrisht shtrëngimin e munguar të dorës, apo ju takoheni me Zefin, pra arrini të shtrëngoni duart, ka nga një pikëz uji, është një përqafim i munguar, është një shtrëngim dore që mbetet aty si një moment fotografik. Është një personazh, është një njeri që ke takuar, që jo domosdoshmërisht çdo gjë që ai mendon, e mendon dhe ti, ose mendon ndryshe. Për shembull, përmendet teorinë vitaliste që e thot ai, unë nuk kam qenë, unë nuk jam dakord me atë shkencërisht, po është pjesë e tij. Domethënë teoria që çdo njeriu i jepet një porcion energjie, jete, dhe varet si një porcion karburanti, si një karburant që varet si e konsumon më shpejt ose më ngadal, po ai mbaron, ëh. Duket sikur është e determinuar në një farë mënyrë, ndërkohë që siç dihet jeta prodhon. Ai është një mënyrë figurative për të thënë se karburanti nga njëherë që të është dhënë, qofse do t'i besojmë kësaj, do shkojmë tek ADN-ja, tek trashëgimia, nuk po hymë në ato. Por gjithsesi jeta të prodhon vrasje, prodhon vdekje, prodhon smundje, prodhon trauma psiqike e tjera që nuk është thjesht ai karburanti, por jeta shkurtohet ose zgjatet nga shumë faktorë që janë që kanë të bëjnë edhe me vullnetin e njeriut, po edhe me fatin ku bie, dhe ai padyshim nuk do të kishte vdekur aq shpejt, ndoshta po mos kishte pasur atë jetë me burgje në të gjithë regjimet që e përshkruaj unë, se ka qenë edhe në kohë zogut në burg, edhe në kohë fashizmit, edhe në kohë komunizmit. Por duke sikur arrini ta jepni gjithë kredon e këtij njeriu në një fjali të vetme që e thon prej tij. Në një letër shprehur kjo sentencë, kjo esencë në një letër dërguar diktatorit, që nuk ka liri pa socializëm, ashtu sikurse nuk mund të ketë socializëm pa liri. Sepse ky ishte socialist, ishte komunist, ka qenë, është themeluesi i grupit komunist të Shkodrës, ka qenë në burg në kohën bashkë me Qemal Stafën, ky ka qenë kryetari që kur është dënuar dhe Qemal Stafa, po Zef ishte dënuar 10 vjet, se shqiptarët si kujtojnë Qemal Stafën, po Jozef Malën edhe sot e kësaj dite. Pra, ka qenë gjithmonë ajo ideja që mbetet edhe sot e hapur, apo mirë, po mund të ketë liri kur si jemi të barabartë, se liri, po mirë, po nëse njëri është i pasur, që ideja e socializmit, njëri është shumë i pasur dhe tjetri është i varfër, a mund të jenë njësoj këta, duke qenë pa qenë të barabartë, a mund të ketë liri, nuk mund të ketë liri pa socializëm, po mund të ketë as socializëm si ky që pretendoni ju, pa liri. Nga Zef Mala ne kemi të botuar një libër me shkrimet e ti, që besoj është nga këto libra që kanë mbetur tërsisht jashtë vëmendjes së publikut, por dua të them, një personazh i ardhur në këtë mënyrë, në këtë vepër ta bën të gjallë se çfarë ka qenë dhe gjithë botë kuptimin e ti. Megjithatë ti zgjodhe një personazh që i shkon shumë për shtat pak mediatizimit, jo, sepse është i vetmi personazhi i njohur, ndërsa personazhet e tjera janë personazhe që janë njerëz të thjeshtë. Po nuk kam shumë dëshirë që të hy të tregoj gjithë tregimet. Jo, asun, thash, dhe më vjen keq, Zefi e meriton që të përmendet gjithsesi, duke patur parasysh këtë harres të shqiptarëve në masive që vjen për shumë arsye. Një arrese, amnezi totale e të kaluar, se edhe njëkohësisht edhe një sistem vlerash ku dominon ai që quhet njeriu kalkulues, se quhet ai degri. Marim Çuçin. Çuçi është macja e dashur e Stavrit, e një të burgosuri. Po mos më hynë në tregime të ashtë. Jo. Nuk më pëlqenë, se nuk më duket sikur banalizoj atë që kam shkruar me shumë kujdese. Sa do që të flasë unë
nuk mund të arrit dot atë që kam arritur tek tregimet. Dakor. Mendoj. Po. Mund t'jap ndonjë kështu në spunto që të kërkon, po tregojmë tregimet, do t'i banalizojmë. Nuk do tregojmë, nuk do tregojmë tregimet, do tregojmë mënyrën se si i keni shkruar ju këto tregime. Po kërkoj një personazh i cili të shpreh atë që ju keni arritur në të gjitha këto tregime. Kam momente kur këto personazhe kanë një si kulm të jetës së tyre në burg. Pra tërheqin gjithë vëmendjen, janë aktiv, vjedhin, këmbejnë mall me mall, janë të kapur në atë kushtin e burgut. Dhe pastaj ndodh një rënje e tyre. Siç ndodh me Qeremin, siç ndodh me Feritin, siç ndodh me Kujtimin. Dikush që ishte hamës, që ishte, kishte gjithmonë uri, vjen një moment ku heq dorë edhe nga ushqimi. Vjen një moment që e mendon që vetë vrasja është rruga e vetme dhe ndoshta rruga më e mirë se sa të vazhdoj të jetoj aty. Pra, personazhe ndjekin edhe këtë lloj kurbe. Ndoshta një nga arsyet që i kam zgjedhur këta, lidhet edhe me faktin që ka ngjarje brenda jetës tyre, ka ngjarje, ka kulme, ka dhe, si thatë ju, rënje, ka dhe vdekje, ka dhe vetvrasje, ka dhe tentative vetvrasje. Përndryshe, çfarë do shkruash? Do shkruash, mund të shkruash dhe një gjë të rrafshët, pa emocione, pa uljengritje, pa... Po kjo është... Mendoj që këto drama i japin më shumë mundësi, pastaj edhe për të hyrë në thellësinë e personazhit, në psikologjinë, në situatat, për të përshkruar gjithë dhe njëri bashkuar me tjetrin, krijojnë një mozaik që mendoj se jep jetën e burgut, si që kam quajtur unë jetë burgu, se kam menduar shumë për titullin, nuk jam plotësisht i kënaqur, por në një farë kuptimi, në qoftë se do të përdorim, ka një koncept të Heidegger, filozofi, që jemi projekte të hedhur, do më thënë, ne kemi, lindja jonë, na kanë hedhur, si ku jemi të hedhur, si një farë që hidhet në një tokë, edhe ajo fara mbinë aty, dhe ajo mbinë dhe varet, rritet varsish nga toka, nga qëfar ka ajo toka, qëfar djeli ka, qëfar ashtu, dhe rritet bët një. Gjdo njeri është, pra është një projekt i hedhur në shoqërinë, në kulturën, në vëndin e vetë, në rastin konkret, kështë si të hedhur në burg, mund t'ishte një titull, të hedhur në burg. Dhe të hedhur në burg, ti pasi aty zhvillon jetën tënde, të hedhur në burg. Varësisht nga kushtet ai merë formë, ndryshon, deformohet, ndodhin ngjarje. Pra, një koncept eksistencialist, dhe thoja, që nuk është se kemi një bërtham esencë, që ne është ngellet esenca jonë e pandryshushme. Jemi në situatën ku l'existence precede l'essence, si thotë Sartre. Domethënë, ku është eksistenca i paraprinë. Ti je eksistenca jote, ajo që bën atje, ajo që bën që të diktohet të bësh atje. Edhe kjo është një mënyrë e parit dhe të personazheve. Atëherë, pse duaj ta përmendja Çuçin, sepse tregimin Çuçi, sepse është njëri prej personazheve që ka një moment rebelimi dhe propozon, do më thonë, e thot nga nervi, nga mlefi, nga dëshira, do më thonë, për t'ju thënë diçka në sy, komandës, këture njerëzve, oficerve, vetvrasjen kolektive. Dua ta citoj këtë moment, shumë i kemi duruar këta kriminel, është Stavri, është personazhi i Stavrit, këta të poshtër, filloj të përmënde se sa krime kishim bërë, dhe se ne kishim denjur urtë, se vetëm prej kësaj ata kishin arritur deri aty, se si kur ne të kishim treguar dignitet, qofte dhe duke vrar veten, duke u martirizuar, ata zot mund të na poshtëronin si që na kishin poshtëruar. Një vetvrasje kolektive, një martirizim kolektiv. E keni menduar vetvrasje në burg, në vitin e 17, ju flisni edhe për këto lojër, refleksione, shëtë nuk e sigur është e kotë ju a bëjtë pyetje, po për ata që nuk e kanë lexuar librin.
Këtu shqiptarë thonë, po të thuar që ke menduar vetë vrasjen, do të marrin për dobët, do të marrin për njëri dobët, po besoj se nuk ka njëri që qofte edhe duke tentuar të kuptoj dikë që bën vetë vrasjen, nuk e mendon vetën dhe vendos në atë rol, apo jo. E jo më që situatat e vetë vrasjes i shikon në për filma, i lexon në për libra. Po, kjo është një pyetje jo për të matur fort. I përjeton dhe si njeri, pra. Dhe, pse? Sepse janë pjesë e jetës njeriut. Unë dhe unë pash një film me një personazh kryesor, s'po e zgjatë për film, i cili bën vetë vrasje. Hidhet nga... pastaj varësisht nga situatët se bën vetë vrasja. Në atë rast, ajo që është ka qënë ndjenjë e... Revoltës. Dhe thoja unë e përbashkët, qoftë edhe im jam, prandaj them që ai është dhe unë, është ndjenja e vetvrasjes kolektive si një protest, si një gjë që s'keç bën, por njëkohësisht këtu ka si një forcë, jo dobësi në këtë rast, nuk është një rast, si që të dhej, pra, por ama gjithnjë është dhe dobësia mbrapa, në kuptimin që se ti s'reagon do të vërtet aktivisht, të bësh një revolt, nuk është kollaj, dhe është dhe frika e madhe që ke, dhe vetë vrasja, ashtu si greva urisë në fund fare, njerëzit kur bëjnë grevurie, shprejnë një protest, po bëjnë grevurie që i qonë drejt vetë vrasja, është një vetë vrasja e nga dalshme në i farë kuptimi. Janë djenjat më... ndoshta më të përhapura në midis të burgosëve, mos i kesh të ndjenja është, nuk e di, të mos e jetosh burgun, vërtet, me gjithë dimensionin e vetë tragike dhe me gjithë ndjenjën e revoltës që duhet ndjesht, ti është nënshtruar totalisht, po dhe ka që dhe nënshtroja, personajt e mi janë të ndryshëm, ka që kthenë në dashuri për regjimin si një smundje, si një formë mbrojtje, vetë mbrojtje, por që pikërisht personazh që ka bërë vetvrasje, tentativë vetvrasje për herë më herët. Pra, kjo është e gjithë psikologjia njerëzore që kam tentuar të ta jap aty në këtë libër. Pastaj, si thash, nuk mund të dalë në skenë vetë, këtu është libri në skenë, ai mund të flasë. Zoti Lubonja, një nga tregimet, dhe këtu do të ta mbyll referencën e drejtë për drejtë për tregime. Franoja dhe Josifi, ky tregim është ndoshta i vetmi midis këtyre 11 portreteve ku ju jeni më shumë i pranishëm dhe hyni në dialog me bashkëvajtësit tuaj. Dhe sebeb për këtë bëhet çështja e besimit, e religjionit. Franoja ishte prift katolik, Josifi ishte evangjelist. Besime të ndryshme për Zotin dhe për fatin që Zoti kishte projektuar për këta njerëz të burgosur aty një lloj si ju. Ky është një moment që mua më kujtoi, prandaj ju pyeta për një ditë e Ivan Denisovicit, është një nga momentet e fundit ku Ivani ka një dialog pikërisht për besimin. Më duket i bukur për t'u lexuar, për ironinë dhe ironia me Zotin është në rasin tuaj, në dialogët tuaj, gati edhe një lloj cinizmi. Edhe kur është trajtuar Holokausti, edhe nga besimtarët është hedhur ideja që Zoti aty nuk ishte. Sepse ideja, si mund të lejoj Zoti këto gjërat ndodhin? Një vënd i braktisur nga Zoti. Zoti, kur mendohet ashtu si që e përfitrojnë kryesisht besimtarët, pra që gjdo gjë që bënë e bënë për të mirën, gjdo gjë e bënë për atëhere si ka mundësi kjo histori. Dhe këtu teoritë janë ndryshme, apo jo, si që i përshkruaj unë liber, edhe si pas filozofive të religioneve që sa Zoti vërtet është prezent tek ne dhe sa Zoti na ka lënë të lirë, na ka lënë jashtë, edhe sa jemi të braktisur nga Zoti,
siç do thoshte Nietzsche, në kuptimin që Zoti ne kemi vrar, Zoti nuk është më, nuk i referohemi më Zotit. Unë jam ndër ata që mendoj që Zoti nuk është ai që qëndron lart edhe kontrollon jetën tonë, është një projeksion i njerëzit, e ka përdoruar Zoti dhe Zotin njeriu dhe jo Zoti njeriu, dhe që është një shprehje e gjithë problematikave shpirtërore, të misterit të jetës, të ankthit të vdekjes, gjithë që ka njeriu, po unë jam i tezës njeriu i braktisur nga Zoti, njeriu i braktisur nga Zoti në kuptimin pra që është ai që e dikton jetën e tij. Dhe këto që ndodhin pra nuk na ndodhin nga Zoti, na ndodhin nga njeriu, sepse komunizmi ishte një projekt që ndërtuan njerëzit me idenë që do të bëjmë një botë më të mirë, po të bën atë që bën, ashtu sikur se dhe fashizmi është mendje madhësia e njeriu që del dhe zvendëson Zotin që ka pas më herët, bëhet ai Zot dhe ndërton projekte. Tema është shumë shumë e ngatruar, por unë gjithsesi unë jam unë mendoj që domethënë tema e Zotit është një temë shumë e rëndësishme edhe në këtë libër, do thoja, por edhe në përgjithësi, sepse Zoti ekziston në një mënyrë dhe nuk ekziston për mua, nuk ekziston në atë kuptimin pra e asaj qenies, po ekziston sepse ka bërë histori, ka bërë histori, në emër të Zotit janë bërë shumë gjëra në botë, të mira dhe të këqia në këtë botë. Tani nuk bën më shumë histori Zotit, tani bën për shembull leku, dollari, paraja bën histori, në emër të paraz bën histori, ka një ndryshim. Ai Zoti në atë kuptimin e spiritualitetit, e vlerave e njërën tjetër që njeriu ja ka veshur ati Zoti si pas meje, a ishë pjesë e historisone, në këtë kuptim a i egziston, dhe kur thot Nietzsche e vram, nuk thot nuk egziston, por thot e vram sepse jemi ne që duhet bëjmë historinë, dhe e vram e... Dhe vrasja e Zotit ka krijuar shumë probleme, edhe në një thelb, aty është një moment ku në një farë mënyre reflektohet kjo ideja e njeriu që kërkon të bëjë historinë vetë, jo në emër të Zotit, edhe pastaj ndërton një Zot tjetër në një farë kuptimi vetën e tij, edhe bën ato krime që kanë ndodhur. Pra në këtë kuptim, ai është një vend pak si i braktisur nga Zoti, por jo dhe jo i braktisur, sepse u merrem dhe me ata që beson, dhe ai që beson ka qenë shumë më ngushëlluar aty, sepse vuajt i kishë kuptim për të, do të kishtë një kuptim, po ishte më e dhimshëm për ata që nuk besonin, dhe është në absurd, këtu jemi tek absurdi, pikrish absurditeti i jetës e gjithë filozofia e absurdit, dhe këtu qëndron, tek mungesa e Zotit, do më mungesa e indeterminizmi, mungesa një qëlimi, mungesa, atëhere jetë a qa është absurde, dhe këtu... Dhe të mendosh që këj dialog midis këtyre dy njerëzve të Zotit, këtyre dy njerëzve të besimit, hynë një portret i Ivan Gjushtushit, i piktorit nga Korsha, i cili vdes në Burg. Dhe dua të them, kjo skenografi që ju ndërtoni ka brënda shumë element, ka personaje kalimtar, dikush i shërbente aty Ivan Gjushit, është ai shtrëngim duarsh në shtratin e vdekjes brënda Burgut që ti provon, që ju provoni me Ivan Gjushin. Dhe ju keni një moment ku merreni edhe me këtë pik, me varrosje në Burg, varrosja me një shishe ku futeshin generalitetet e të burgosurit. Dhe këtë fat do da kishte edhe Ivan Gjushtushi. Zotir Bonja, libri më duket i pasur edhe për disa gjërat të tjera që kanë të bëjnë me ritualet në Burg. Naturisht, kush ka lexuar tekstet e tjera të Burgut, e ka parasysh këtë gjë, që autorët kanë qënë, domethënë, kujdesshëm që ta japin këtë punën e ritualeve. Ato që mund të quajë glosari i Burgut, pra fjalë të veçanta, i toponimis, i vëndeve të veçanta, e hapsirës Burgut, e pejzajit kampit, taracat, karakolet, berberhana,
depot e ushimit, banja, banja është shumë interesante, sepse është ajo hapësirë në Tiranë, thonë ju, që kishte tre pjesë. Kishte pjesën ku laheshin enët dhe teshat në govata druri. Këtë govatën e drurit nuk e kisha ndeshur në autor tjerë, me thënë drejtën. Ose nuk kam qenë e vëmendshme. Ishte nevojtoria, ishin dhe dushet. Tek rekuizitat, një element me shumë interes, është ndalimi i pasqyrës. Është në rastin e personazhit të Feritit, më duket ai që e përdor këmbej mall me mall, ju jepte një copë pasqyrë për të siguruar duhan. Dhe interpretimi që jepni ju, pra, ju thoni që ndalimi i pasqyrës ashtu si kurse dhe i rrobave civile bëhej me qëllimin që i dënuari t'i privohej knajsia nga jeta e lirë. Interpretim bindës na duket ne që se kemi jetuar. Nuk besoj se kjo një lloj knajsia lidhet me atë narcisizmin e njeriu, ndoshta që shikon vetveten, nuk e kujtoj eksakt tani se si e kam thënë aty, po ndalimi pasqyrës ishte një si shumë privime të tjera, ishin një lloj kuptimi, ishin po ishin pjesë e sadizmit të regjimit në një farë kuptimi, sepse ato tash nuk duhet të hyjmë këto detaje, sepse i kam thënë libër më mirë, kupton? Ti voi përsërit dhe unë nuk ndjehem mirë, me thënë drejtën. Ideja është këtu që ajo është pjesë privimeve, ashtu si që privon, justifikimi ka qënë gjithmonë që ti mund të ikësh, mund të arratisësh, pas qyren mund të apërdorësh për të verbuar ushtarin, për të bërë, por thell është privimi i shumë gjërave që mbushin jetën e njeriut, ku midis tjerave është dhe kur shikon vetën pas qyrë dhe regulohet, shikon, është pjesë e narcisizmit, për aqë sa është i dobishëm narcisizmis, ose narcisizmi në qona dhe në problemet tjera, po që jemi mësuar të shikojmë vetën, të kontrollojmë, të regulojmë, të dukemi më bukur, më mirë. E janë gjitha këto gjëra që ashtu si kurse veshjet, apo jo veshjet, i ndrojmë veshjet, i bëjmë. Janë pjesë, do manë, këto janë fragmente që, si më thënë, besoj, shpresoj, që një lexues që do të lexon të gjithë librin, do të kapte atmosferën dhe si kanë jetuar këta. Kjo është pjesë, do thoja unë, e librit, sepse në një farë kuptimi, në një nën shtresëzim, në përmjet dhe disa personajëve, ndoshta tjera, aty, veçanërisht, burgu është dhe si një metafore gjithë saj bote ku jetojmë, se edhe bota e madhe në një farë kuptimi ka shumë fenomene që kishtë edhe jo bota e vogël atje, që i bëjnë një honë, si më thënë këto tregime, dhe nga burgu i bëjnë një honë edhe botës madhe, si për shemull, ka një personaj që është profeti, që del gjithmonë një profet për të këndërtuar një shpresë, është një gjë në natyrë njerëzore që e kemi edhe në jetën e lirë, e është dhe atje. Ka fenomenet tila që mi lexuesi i vëmendshëm ndoshta mund t'i gjej për tej asaj përshkrimit detajve të asaj scenografie që është e veçantë. Ashtu si kurse dhe çështja e Zotit. Po. Dhe në këtë mënyrë kjo nuk është thjesht një jetë burgu. E, në këtë kuptim, ajo ka një problem pak titulli, po me gjitha të kur kam lexuar, kam parë që burgu është shumë i rëndësishëm, është njeri u i hedhur në burg. Në anglisht, i përkthysi im që do në të abotoj. Libri po përkthejt. Ka gjithë një like a prisoner, si një i burgosur. Pra, kur ti vesh kostumin e një i burgosur, dhe futesh atje, je ti dhe nuk je ti, e sistemi unë që je dhe ti e pranon atë kostumin, atë robën, edhe nuk e pranon si tënden atë robën, e ashtë dualizmi që jeton, pra, në gjithë kohës, ku i reziston, po dhe i adoptohesh ati realiteti, të nëton i adoptohesh, sepse do jetosh, do shtysh vagona, dhe bësh po edhe një kosisht, i reziston, për të thënë që jo, nuk jam unë ky,
Edhe kjo është pjesë e jetës tonë, edhe në përgjithësi, po kështu, edhe kësa jetë që bëjmë sot këtu, nuk është se e duam kështu si ç'është, e duam ndryshe, po dhe i adoptohemi, po dhe duam t'i rezistojmë. Ku shkruani këto, në çfarë gjendje zhvendoseni? Sepse shumë kush ka parasysh personazhin Lubonja. Po. Dhe jo shkrimtarin, autorin. Po, analistin, thuaj më mirë. Ose, si e quen një pjesë, gazetarin. Unë sot ju kam quetur shkrimtarin. Janë dy regjistrat të ndryshëm shpirtërorë, që ndryshojnë shumë. Ndryshojnë shumë edhe lidhur me atë që thash më herët. Sepse janë dy realitete, edhe të brëndshme, që jetoj unë, si që jetoj unë. Një realitet i skaluarës, burgut e gjitha këto, që është një realitet të cili nuk e ndryshon dot, por do të përshkruash, do të kuptosh, do të transmitosh si përvoj jetë, në gjithë dimensionin e vetë, por ti nuk është e pari parushme ajo që ka ndodhur. Dhe ti meresh me atë, dhe unë kur shkruaj me atë, kam gjithë, rjetoj dhe një rjetën time duke i dhenë kuptim dhe duke tentuar ta kuptoj më mirë, ta shpjegoj më mirë dhe tua rëfej, si rëfim të artë të tjerve. Ndërsa në regjistrin e gazetarit, po themi, ti je në realitet në përdiqëm që ti donë ta ndryshosh, ti nuk e pranon, ti i reziston, jam si në gjendjen e burgut, në gjendjen e burgut, kur i rezistoje, dojë të bëjë dhe vetë vrasje, dojë të bëjë dhe akte të forta, arratiseshin disa, apo jo. Ndërsa, pra, këtë gjendjen e revoltës, këtë gjendjen e rezistencës, këtë gjendjen e mos pajtimit me këtë realitet, nevojës, dëshirës për ta ndryshuar atje ka do ti, ky mungon në trajtimin e të kaluar, unë jam shumë më i qetë, jam shumë më i paqët me veten time për atë gjë që ka ndodhur edhe përpiqem ta rrëfej dhe të nxjerr siç thuhet për perlën. Perla është lind në guacë nga smundja e asaj. Domethënë, del një perlë, po del nga vuajtja. Lindë perla, është si guri, po themi guri tëmthi që lindë edhe njërë, është e asaj moluskut aty, është një smundja që dilë, nga vuajtja delë, ndërsa këtu jenë në proces në vuajtjes, në një realitet tjetër, dhe është gjëndje më vështirë në një farë kuptimi, është gjëndje më turbuluar, është, si që thotë Ana Arendt, kur përkthen, kur thotë, interpreton atë mallkimin kinez, jetofsh në kohë interesante, jetofsh, je në kohë interesante, dhe çdo të thotë që nuk futesh dot në thellësinë e gjërave. Pra ndaj, kohët interesante është mallkim, se që nga mallkim kohë interesante duket bukur, jo, është mallkim sepse nuk futesh dot në thellësinë e gjërave. Dhe aty, dhe thellësia e gjërave, unë futem të ke kaluara, dhe jam shumë më i qetë, dhe jam shumë më mirë. Po, lietojmë i distyre dy regjistrave dhe nga njerë së shte letë. Faleminderit që ndatë me ne këtë përvojë nga përvoja e jetës në burg. Faleminderit. Do të shihemi bashkë më kur në ardhshme. Natë e mirë.